e punës, pastaj vendosën i ngritëm se kishin hikur intelektualet, s'kishte më kur. Pritej që t'ishte problemi qëndron, më tha një njeri që punon në nivelet larta të qeverisjes socialiste, një ditë unë kam shok femërie dhe rastisht u takova një rrugë Tiranës. Dhe më tha dëgjoj, ishte i friksuar, i thash çfarë ke bu? Tha, po jo, tha, se ky më mirë ta bëhe, tha, republikë presidenciale, mëra. Në fundit, tha, të gjitha politikat i merr përsipër vetë, më zotëri. Po jo, ky udhëzon, tjerë firmosin, tjerë të hajnë, ky thot më hangën fiqe rrush pas shpine. Ishte realisht ishte i friksuar, dhe në thelb pje kemi arritur në këtë gjë. Ky merr njerëz të cilët i përkull, nuk kanë as pak integritetin profesional, dhe forcën e karakterit për t'ju kundërpërgjigjur. Dhe po të shohësh i gjithë cikli që ka vendosur dhe gjithë njerëzit që janë strukturuar në pikat kyçe të qeverisjes, janë njerëz të cilët kanë një gjatësi që punojnë me këtë, dhe e dyta janë njerëz të ngritur nga ky. Askush nuk është produkt i aftësive individuale të veta. Janë emra thjesht që janë promovuar nga Edi Rama për 13-12 vitesh tashmë, dhe më shumë sepse ai ka qenë disa herë ky ata kanë qenë drejtues edhe në Bashkinë e Tiranës, pra emra që janë ngritur nga ky, janë burmosur nga ky dhe janë dhunuar nga ky. Të cilët pa diskutim nuk kanë asnjë lloj indikatori ose nuk kanë treguar në opinionin publik asnjë lloj sqime që mund t'i kundërvijen pushtetit të Edi Ramës. Të paktën të përfaqësojnë dinjitetin e tyre të figurës që janë. Atë çfarë ju garanton Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë, atë çfarë ju garantojnë paketa ligjore e kësaj republike. Zëvendësimin e Veliajt. Zëvendësimi i Veliajt tani do të ndodhe. Nuk mund të shmangej, u shmang shumë. Kjo do të ishte bërë më herët, realisht. Veliaj është akuzuar zyrtarisht, ka marrë akuzën zyrtare. Ndodhi tani që ndodhi, mendoj që Erion Veliaj i ka larë hesapet përfundimisht me PS-n apo me politikën. Nuk ka rikthim të Erion Veliajs. Pa ajo çfarë ka ndodhur tek Erion Veliaj është një gjë shumë e shëmtuar, të cilën vjen rasti që ta them këtu, nuk mund të trajtohet subjekti penal, siç ishte në këtë rast Erion Veliaj, të marrësh element nga dosjet hetimore të tij dhe t'i ofrosh media si ushqim, duke denigruar figurën e personit i cili është në hetim. E keni fjalën për ato që dolën për bashortën e tij? Pa diskutim se nuk është puna ta rikthejmë se bëjmë tjetër gjë dhe ne. Jo, thjesht por problemi është kjo është e patolerueshme. Kjo është e patolerueshme sepse pikëpari është prezumimi i pafajësisë. Dhe deri në momentin kur tjetri është i dënuar me vendim forme sprejer, ti nuk mund ta trajtosh as si hajdut, as si kriminal, por mund bashkëzohesh tek faktet. Unë e kam parë një pjesë të dosjes atij dhe ai ka shumë episode penale. Ndoshta më shumë edhe se ai Pablo Escobar realisht ka më shumë episode penale. Por kjo nuk do të thotë se janë të fashme, ato duhen vërtetohen dhe sipas një vendimi të forme sprejer, ai shpallet fajtor dhe le ta gjykojmë si fajtor dhe pastaj ka fajin e drejtë. Por nuk mund ta denigrosh dhe nuk mund të ndërtosh propagandë me materialin hetimor ku prokuror të caktuar denigrojnë figurën e tij. Pastaj edhe nëse është në burg, edhe nëse shpallet fajtor, prapë nuk ke të drejtën ti denigrosh figurën. Kjo është e patolerueshme dhe veçanërisht është një met shumë e madhe e sistemit të drejtësisë dhe veçanërisht e drejtësisë re. Kjo është ajo çfarë kam për zotin Veliaj. Pesa tjetër, ato çfarë mendoj, zoti Veliaj përfundoi preku dekadencën e vet në formën ashtu siç i erdhi dekadenca. Pra, e gjithë karriera e zotit Veliaj ka qenë një karrierë e krijuar në mënyrë të falur, në mënyrë të pamerituar. Edhe Veliaj thuaj është falur sepse ja është dhënë, ja dhuru karriera, ja është dhuru hapësira publike, ja është dhuru protagonizmin në hapësirën publike. Ai vinte te mjaftë, ja pa mend kur bënte te mjaftë ato. Është produkti filozofisë dhe ne gjithë jemi këtu, kemi marrë shkolla komunikimi dhe e dim shumë mirë se si krijohen dhe pse krijohen soft power-et e caktuara, qoftë shoqata, media, analistë, gazetar, janë pjesë e një grupi, pjesë e një entourazhi shumë të madh ose një mekanizmi shumë të madh i cili për arsye të caktuar në një moment caktuar krijon vatra mendimi, vatra rebelimi, krijon flukse kulturore, flukse qytetare që
mënyrë krejtësisht artificiale, sepse nëpërmjet propagandistikë, fuqisë medjas, këto trajtohen si asete kombëtare apo si asete të cilët vetëm këto mund ta bëjnë këtë gjë. Mjafton të ngrihesh në podium dhe është madhështia e podiumit që krijon rëndësinë, por në thelb duhet parë karriera, lufta, forca, karakteri, sepse njerëzit që ngrihen në detyrë pa një background profesional, integritet profesional, nuk kanë për çfarë ta bëjnë luftën. E bëjnë luftën vetëm për para dhe për ekonomi. Por një profesionist, një njeri i cili është gjakosur për të krijuar identitetin e tij profesional, e bën luftën dhe për dinjitetin. Emrusi gjithë këtyre që kanë rënë burg është vetëm luftë për dinjitetin nuk bëjnë këta. Këta bëjnë luftë për paran, për dinjitetin nuk bëjnë luftë. Nuk bën luftë për familjen, nuk bën luftë për emrin, nuk bën luftë për trashëgiminë e tyre, për fëmijët e tyre që ndjen krenar nesër. Ku e keni ju? Pavarësisht që ndodhet pas hekura, pse Reveliaj gjithë këtë masakër, korrupsioni e bëri pa dieninë e shefit qeverisë. Kullat kush i jep? Bashkia apo KKRT-ja? KKRT-ja. Po pa diskutim. Pse është zoti Veliaj? Ku është pastrimi i parave sot? Dha një mesazh. Ku është Ku është pastrimi i parave këtu? Ku është pastrimi i parave që ka shkatruar GDP-n e këtij vendi? Kjo është e vërteta, zotëri. Dhe zoti Veliaj duhet luftojë për dinjitetin tashmë, jo për tin, as për bashkëshortës ti, për të djalit ti. Atë ka detyrë të luftojë që nesër djali vet mos të jetë kokulur. Atëherë, në qoftë se ky ka bërë dhe pretendon që ka bërë një karrierë të pamerituar, jashtë dhënë ajo falas. Pra Edi Rama ja ka dhuruar atë. Dhe Edi Rama ka drejtën përderisa i ka dhuruar pasurinë dhe nuk i ka pranuar lojat pas shpine Edi Ramës për t'i zënë vendin, atëherë e meriton ai. Ai ndihet e meritoi unë këtë gjë. Se Edi Rama më dha gjithçka, unë nuk i binda urdhit e Edi Ramës dhe tani le të bëj burgun, partia ime më dënon. Se kjo është logjika. Jo zotëri, ne në krye të shtetit duhet të ndërtojmë njerëz të cilët kanë bërë karrierë dhe kanë çfarë të mbrojnë jetë. Jo njerëz të cilët nuk e dinë pse janë dhe në një moment caktuar gjenden princat të këtij vendi. Prandaj kam qenë gjithmonë dhe do jem gjithmonë kundra njerëzve të cilët vinë pa një produkt profesional. Është shumë e rëndësishme kjo normal, sepse njeriu duhet dije në momentet vështira çfarë do të mbrojë. Çfarë duhet mbrojë? Po duhet të jetë rritur dhe në betejë. Po betejat e krijon liderin politik. Një lider politik bëhet nga betejat. Nuk bëhet vetëm në Shqipëri ke lidera politik që nuk i prodhojnë betejat. Ke Gazbardhin që e bëri Sali Berisha sot kryetar grupit Partisë Demokratike, është i vetmi produkt në Partinë Demokratike që s'ka bërë një garë. Është i vetmi produkt që ka humbur në mënyrën më të turpshme. Është i vetmi produkt që ka sulmuar në mënyrën më brutale liderin e Partisë Demokratike duke u futur në familje. Dhe është ai njeri i cili sot gjendet aty ku është